Këtë famje vin nga Shengjini këtë fillim qershori. Festivalin ndërkombëtar I muzikës elektronike UNUM ka bërë bashkë Mijera të Rinj nga vendi dhe gjithë bota, duke I dhënë frymarrje turizmit pas një viti të vështirë si shkak I pandemisë COVID-19. Dhe 5 artistë me fan botërore luajnë muzikë për gjatë 24 orëve në tre skena të vendosura në zonën e Ranës së Hedhur. Të rinjt pjesëmarrës në këtë festival thonë se u kishin munguar festa të tilla, ndërsa vlerësojnë maksimalisht bukuritë e Shengjinit dhe Shqipërisë në tërësi. Ka qenë çdo san jashtë përshmëri vetëmia. Jashtë përshmëri vetëmia, ka qenë dhe edhe është e mrekullueshme. For the party! Është hera parë që jam këtu, është mrekullueshëm, Shengjini është vërtet I bukur, me pëlqen për plazhin, njerëzit, ushqimin e tjerë. I mean, so it brings a lot of people here, a lot of money, so that is cool, yeah. I love it, yeah, është shumë bukur Shqipëria, për malet, njerëzit dhe ushqimin. Festat të tilla na kishin munguar për shkak të pandemisë dhe jam shumë e gëzuar. And the food! Te për mirë, në fakt mas ne pauze që s'ka pas organizimet tila, në kishë mungu vala, në të ndrejtëm pak. Natyresht, plajë, deti, muzika, jënë tri sene që mund përmbushin. Mirë, super, mas mirë në bukë. Ka marrë me dashën ti me polake. Hello. Ajo jeto me mua dhe jemi shumë të lumëtur, fatikisht. I pëlqenë shumë, fatikisht, I pëlqenë dhe deti, kështu që detë, malë, festë, gjë, triple që mund të ketë. Organizatorët e festivalit thonë se ky event I ka tekaluar pritshmëritë e tyre. Deri tani janë fshitur 10.000 bileta dhe mbi 60% e pjesëmarrësve janë shtetas të huaj. Vitin e parë UNUM-i në 2019 ka pasur shumë sukses. Po viti 2021 po kalon çdo pritshmëri tonën. Në fakt kemi shitë 10.000 bileta, ku 6.500 bileta janë të huaja. Dhe janë prej Francës, prej Italisë, prej Gjermanisë, kemi prej Londrës, prej Anglisë, ka qenë pak më e vështirë për anglezët me ardhë. Në fillim veç mi kuptu ato masat e Anglisë që I kanë vendosë për Shqipërinë dhe vendet e rajonit për shkak të pandemisë. Mirë po prapë se prapë ja kanë dalë dhe kanë ardhë, kështu që ka shumë vende të huaja, në Shëngjin është po flitet anglisht, frangisht, italisht, çdo gjuhë e botës. Festivali ndërkombëtar I muzikës elektronike UNUM ka startuar të njëjtën në do të vijojë për 5 ditë me radhë. Kjo është hera e dytë që një event I tillë organizohet në Shëngjin.